Unë zakonisht haj vetëm në për restorante Michelin, nuk haj këtu, nuk haj vetëm në Paris. Nuk haj buzë lanës, apo. E, shumë bukur. Edhe siç po të thoja, Sardinia, Santorini, këto gjërat e bukura, Bali, Ibiza janë shumë interesante, po nga to do të dish ti. Po unë s'para paguj në për kështu lloj restorantesh në Shqipëri, e kupton se Zoti Luks, mos e vrit mendjen. Sot i kam dorën e unë, butë po. qetësohu dhe rri qetë. Po hamo, ça ke bërë? Qa bone, mirë? E, këto muret, më kujtojnë qa kam kalu unë. Se je e vogël, nuk din gjati. Që ke kaluar, mo? Se din ti? Jo. Holland, Belgjik, Burg, shpirtim, 2017, në 4 vjet heqje liri aty. Më kanë kap me zise, me qas më kanë kap. Po ja dola, ja holla, sakrificat i kaloj njerëzit e fort, vështirësitë i kaloj njerëzit e fort. O, a ke qenë në burg, a ke më probleme? Tani, Jo, më, jo, s'kam probleme vetëm me grun, me atë rumunën, me atë kam pak probleme kështu se kam hall se po më ban naj gja me shtetin, aty se më heqin letrat, më ekstradojnë, më sjellin në Shqipëri, këtu s'kam gja për viun, a kupton, pa atje kam punë për s'marrë, thjesht mos ta probleme. Ore ti, i martuar ti? Jam i martum, po nuk është se e du grun, a kupton, thjesht ndodhën që ndodhën rrethana që më shku atje për jetë më të mirë, me rregullu do gjën, po nuk e du unë atë person, fare. Ah, e kuptoj. Po mirë, më mirë. Unë po them të çohem më Jo, mirë se pse mu qu më shpirt? Gjo mu. Martona, Martona moj. Mbiemri Cërriku më pëlqen shumë, marr mbiemrin tënd. Wow, Si rusi je? që nga Qa afër ti bëre? qa bën? Je mirë, Mirë, s'kem. piqja, Po për qa ule aty? se jam më rehat. S'kemi dalë për ndeng kështu veç tani që janë këto muhabete. Qa Si shkoi po ti, dita? Si je mirë. Mirë? Mirë. Shumë belën e hollë ke. E kam të trashëguar Nga kush, nga gjyshe? nga mame. Ah, po flokët e ke tua? Jo, Ti prek jo, pak? nuk i kam. Ti prek? Ha? Ti prek pa flokë? Kur do puthemi? A di puthe franceze si bëhet? Ore ti, Nuk e ti di. që ke në rregull. Hajde ta tregoj unë. Jo, jo. Gjithë gocat një lloj dolën më këtë jetë.